dëshirojmë si arte dhe të kaloni sa më mirë me informatat tona që do t'i prezentojmë, në vazhdim lidhur me riorganizimin e Ministrisë Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Raporti i cili është punuar nga Bashkimi Evropian, ku dëshiroj t'i falenderoj për ndihmën dhe kontributin që kanë dhënë në këtë drejtim. Zonja Apostolova. Jemi gati? Funksionon për këthimit? Okej. Përshëndetje për gjithë të pranishmit, se pari përshëndesim zonjën Apostolova, udhëheqëse e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, ministrin Shqybytyqe, ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, zotin Besnik Tahiri, këshilltar nga zyra e ministrit për reforma shtetërore. Siç theksohet në ftesën tonë, sepse ky takim ka të bëjë me rishikimin funksional të Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, cilat dhe mënyra e tashme të mbështetjes. Këtë projekt ka bërë Bashkimi Evropian, të cilin e falenderojmë përzemërsisht, dhe pa humbur kohë në vazhdim javë me fjalën e ministrit zotit Shqybytyqe. Faleminderit sekretar, përshëndetje për gjithëve, e nderuar shefi i BE-s Kosovës zonë Apostolov, e nderuar përfaqësuesi i ministrit këshilltar Xhodi Besniku, të nderuar gjithë të pranishëm këtu partnerët tanë, donatorët tanë, nderuar deputet, faleminderit për orën tuaj për në takim, të nderuar anëtarë të kabinetit dhe drejtor të departamenteve dhe vizionit të ndryshme. Sot është një takim i rëndësishëm për ne, sepse ne do të flasim përgjithësi për një raport të rëndësishëm, që është fjala për rishikimin funksional të Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Sa për informimin e juaj, që në fillim të marrjes së detyrës si Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, në takimin e parë që kemi pas me ambasadorin Apostolov, që dua ta falenderoj për angazhimin e vazhdueshëm që po e bën në Ministrinë e Arsimit, kemi rënë dakord dhe ka qenë shumë e nevojshme që ta bëjmë një rishikim funksional të Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë për të parë dobësitë që mund të jenë në funksionimin e kësaj ministrie kaq të rëndësishëm, duke pas parasysh se Ministria e Arsimit luan një rol shumë të rëndësishëm, veçanërisht në prioritetin kryesor që kemi arsimin dhe edukimin e të rinjve. Ne edhe vetë kishim pa disa dobësi brenda funksionimit të ministrisë dhe ishte e nevojshme që të kemi një raport profesional me gjeturat profesionale në mënyrë që të qasim me zgjidhjes së këtyre problemeve dhe ministria të bëhet sa më funksional në karshi obligime dhe prioriteteve që ka kjo ministri. Bashkia Evropiane ka bërë financimin e këtij projekti dhe në bashkëpunim me partnerin kryesor Gizin kanë bërë një raport profesional ku kanë bërë shumë punë për një periudhë 2 mujore me intervistat e ndryshme, me shfletimin e dokumentacionit që gjendet brenda ministrisë dhe kanë rezultuar me të gjeturat të cilat janë të nevojshme që të mirën masa konkrete për t'i përmirësuar situatën brenda ministrisë. Në kuadër të raportit që konsideroj që do të kemi përfaqësues të projektit që kanë marrë direkt në punën e këtij raporti, na prezantojnë detajet e raportit dhe rëndësinë teknike të këtij raporti. Megjithatë, kemi një raport që ka dalë diku rreth me 15 gjetura nga raporti për funksionimin e Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Të gjitha të gjeturat e kanë një peshë specifike të vetën dhe që kërkojnë marrjen e masave adekuate. Po ashtu,
në raport janë dhënë edhe 10 rekomandime se si duhet i qasim këtyre të gjeturave në mënyrë që në një periudhë kohore sa më të shkurtë eliminohen dobësitë që lidhen me formës funksionale të ministrisë. Ne pas marrjes së raportit kemi pas takime me Bashkinë Evropiane, kemi vënë kontakte të ngushta të bashkëpunimit dhe jemi dakorduar që është një raport me peshë veçantë për ministrinë dhe kemi formuar task force-n dhe jemi në harmonizim të punës së përbashkët me Bashkinë Evropiane dhe partnerët tjerë, në mënyrë që ti dakordojmë bashkëveprimet tona për të marrë masa konkrete nga secila gjetje dhe nga secili rekomandim që në një fat të caktuar kohor të eliminojmë gjitha këto dobësitë që janë identifikuar. Konsideroj që kjo është një hap shumë pozitiv dhe pas marrjes së hapave të parë drejt realizimit të këtyre synimeve që dalin nga raporti, ne do ta shohim një funksionim ndryshe të Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë dhe ta shohim se secili përgjegjës brenda ministrisë përfshirë vetë ministrin e deri te zyrtari më i ulët do të ketë obligime dhe përgjegjësi shumë të qarta dhe do të japin llogari secili për punën e tyre. Ne jemi të gatshëm që nga sot të vazhdohet puna drejt realizimit të këtyre objektiveve që janë të rëndësishëm dhe e shohim ministrinë pas përfundimit të këtyre objektiveve në ministri këtë ndryshe dhe në funksionin e ministrisë këtë ndryshe. Konsideroj që kjo punë që është bërë në Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë duhet të jetë hapi i parë i drejt formës sa më të mirë funksionale të shumë ministrive tjera. Pra kjo reformë në administratë duhet vazhdojë edhe në ministri tjera në mënyrë që harmonizimi dhe koordinimi i punëve të jetë sa më mirë. Edhe një herë këtë në fund e falenderoj Bashkinë Evropiane që ka bërë një raport kaq profesional, si edhe gjithë partnerët që kanë ndihmuar në projekt të tillë dhe shprehim gatishmërinë tonë për bashkëpunimin deri në realizimin e plot. Faleminderit shumë. Lusim për vazhdimin e gjicit, zotin Mark Breç që të prezantojë. Okay, good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Mark Barrett, and I'm the team leader of the EU Project Preparation nga projekti i BES. Kuadrat i projekti e mbështetjes në integrimeve evropiane dhe Ministritë e linjës në përgatitjen dhe në implementimin edhe fondeve të BES dhe donatorëve. Në kuadër të këtyre aktiviteteve Ministria ka kërkuar mbështetje nga zyra e BES lidhur me rishikimin funksional të MASHT-it edhe këtë desha të flas pak më shumë. Spari edhe unë po i shpëndaj disa përshëndetje, falenderoj stafin dhe përfaqësues të MASHT-it që na ndihmuan në këtë rishikim. Transparencën e tyre, përkushtimin e tyre, dhe të flasin me ne, nuk do të ishim gjendje të realizojmë këtë. Prandaj, falenderoj edhe aplaudoj punës së tyre edhe shpresoj të vazhdoj me bashkëpunimin me ty. Përshëndes zyrën, falenderoj zyrën e BES për mbështetjen edhe task managerin që ka marrë pjesë në shumë takime, që kemi pas diskutimet e gjëra dhe që në kanë ndihmuar me udhëheq punën që ne e kemi bërë dhe me kriju një dokument koherent. Çfarë edhe është bërë. Është shumë rëndësi për mua që udhëheqësi e ekipi ta falenderoj ekipin tim që kanë bërë punën më të madhe në këtë raport, që udhëheqet nga Drejtpërdrejt nga Romania, që ka qenë ish ministër në Albani, me një përvojë të gjatë, mendoj që ka bërë një punë të mrekullueshme, të mbështetur nga ekspertë të tjerë. I think today is very, very important and is a clear indication of how serious the ministry and the government take this
këtë çështje sa seriozisht e merr Ministria dhe Qeveria, që sa rëndësishme është ky rishikim funksional dhe si duhet të tërheqë të tjerët të rreshë drejt implementimit të rekomandimeve të tjera. Kjo ngjarje sot është dëshmi e kësaj. Procesi për cilin kemi kaluar ka qenë që përfshirës, kemi pas një ekip ekspertëve që kanë kryer detyrat të tyre, janë takuar me gjitha departamentet e MASHT-it, me aktorë të tjerë, kanë kryer dokumente plot, kanë rënduar edhe kanë bërë edhe volumtime sondazhe të ndryshme, personalisht edhe në formë elektronike me platforma online. Qasja e kësaj bazohet në disa parime nga OECD lidhur me funksionimin e ministrive edhe lëvizjen e administratës publike. I kemi ndjekur këto parime në atë se cili duhet këtë roli i ministrisë me marrë nga ajo ku është dhe ku duhet të arrijë edhe cilat janë mbështetjet që duhet të adresohen specifike edhe me kohë. Pashtu i kemi përcaktuar praktikat, kemi definuar praktikat komplementare edhe në shtetet e regjionit sipas madhësisë, edhe kemi mbështetur, edhe kemi testuar gjitha propozimet, edhe gjeturat dhe rekomandimet cilat kanë dalë në raport. Desha të theksoj se nuk ka qenë vlerësimi personelit të stafit dhe kapacitetit. Kjo rishikim i organizativ, kapacitetet e organizatës janë vlerësuar me resurse që i ka me i përmbush mandatin cilin ministria ka. Pas këtij procesi kemi parte gjetura të ndryshme, dhe po i përmendje shkurt dhe këto të gjetura prej konfushat të ndryshme aranjimet institucionale në arsim të ka në përgjithësi shumë agjenci, por ato kanë edhe staf të limituar. Kemi shikuar politik dhe administrativ të MASHT-it, duke përfshirë dhe rolin e zonës ministrave, dhe si kanë bashkërenduar aktivitetet apo si nuk i kanë bashkërenduar me politikat e MASHT-it. Kemi shikuar rezultatet e fituara kuadrët të mandatit lidhur me propozimet që janë dorëzuar në qeverisë dhe dokumentet që ekzistojnë në platformën e qeverisë në 2017. Kemi shikuar organizimin e brendshëm dhe si në kuadrët të ministrisë, si shpërndarja burimeve, ka njësi të vogla, me një apo dy të punësuar, edhe kjo ndikon në shpërirjen e menaxhimit, nga njerë kemi një menaxher për një punësuar, apo menaxher pas një të punësuar. Kemi shikuar në duplifikime e politikat, fushave politikat, për shembull në arsimin parauniversitar, që është organizuar në departamentin dhe arsimin e lartë për shkencë, që është në departamentet të ndara dhe të pavarura. Edhe kjo duhet shikuar si është bërë tjetër dhe sa efektive është. Një çështje që ka dalë, po është nga intervistat dhe anketimi, kishte të bënte me komunikimin e brendshëm dhe koordinimin në ministri. Cilat procedurat ekzistojnë për koordinimin e politikave dhe legjislacionit dhe si realizohet kjo. Also issues of organizational capacity, organizimi kapacitetet dhe kapacitetet departamentet horizontale, si që janë departamentet për integrim evropian edhe
edhe roli me përmbush mandatin e tij të There were also rëndësishëm. some findings Ka that pasur të were gjetur more connected që maybe kanë with qenë të administrative ndërlidhura tradition me of traditat the country and the administrative të sector, vendit dhe and sektorit. these have to Dhe këto do, kanë të bëjnë and it's certainly not unique to this nuk është ministry unike or për to this këtë country, ministri apo këtë with vend, the approach of controlling rather than coordinating, kontrollimit në vend që të collaborating and koordinimit edhe supporting, bashkëpunimit dhe and mbështetjes. how there may also be cases where Këtë rast the po është international agenda or the agenda desires or the apo interests of dëshira, donors interesat e sometimes donatorëve guide nganjëherë key priorities heqin and prioritetet kyçe courses of action edhe rather than what may veprimit e be jo from a policy ajo perspective the çka priority or the është në course of interes action of të the ministry. politikave të ministrisë. As was mentioned, we also came following this Pas with a number of kësaj kemi dalë edhe recommendations, me and rekomandimet të these ndryshme. recommendations were formulated in a way that they are very Që kanë qenë specific, specifike, that they have key që actions kanë to pas take veprime place, kyçe që and they duhet have me a marrë, calendar or a edhe timeline with them. kalendarin apo periudhat kohore për We të know përmbush. that carrying out a functional review will not satisfy everyone. Realizimi i një rishikimi funksional nuk do të kënaqë të gjithë. There are always Edhe gjithmonë do të ketë areas that may not be the same mund të mos if jenë these të njëjta recommendations are carried out. nëse këto rekomandime We also, implementohen. though, in our discussions, Takim bisedimet had tona the feeling and had kemi the pas feedback ndjenjen edhe that informata now is the se time for action tani është and koha e time for veprimit, change, and that there koha is për support ndryshim. throughout the Edhe se organization for this to ekziston take place. mbështetja që kjo të realizohet. Clearly, things can't change Gjërat overnight, and I nuk think mund të maybe ndryshojnë brenda natës. in the area of public sector reform, this is often a misconception or a belief that you can change things very rapidly and make them stick. Immediate change isn't possible everywhere, but it is possible in some areas. But we need to start looking at taking these proposals forward for a gradual implementation of a reforms approach that would deliver results. We propose in the review and through the recommendations, put the ministry on a clear path that, if it's maintained, would bring about these results. Time is needed, and in education, maybe more than in any other sector, results can't be perceived over a very short period of time because of the effects, the process and the effect of the results and the education of the students. We also provide recommendations for an alternative approach to managing priorities, and we suggest, and has already started, the approach of looking at formation of task force to design and lead the implementation of key priorities that are selected by the political management. As I mentioned, we prepared a schedule for implementation of the proposed recommendations that are focused primarily on the short and medium term. We agree with the EU office and MASHT to support the implementation of a number of the functional review recommendations, and we will, through the project, thanks to the EU office and their understanding and their support for the project, that we will provide a high-level expert to work closely with the MASHT leadership and the designated officials to turn the review into a reality and contribute to the changes we all want for a better education sector in Kosovo. This will include assisting MASHT with setting up well-defined policy priorities via consultation with the minister and his cabinet and relevant MASHT staff. Looking at drafting a plan with alternative proposals regarding the allocation of clear tasks to the deputy ministers by taking into account their background, expertise, and interest in education fields. And also assisting MASHT with proposing a more suitable structure for a number of the
departamente edhe divisione duke përfshirë edhe strukturën e sistemit arsimit parauniversitar me kriju një fleksibilitet në maksimum. Kjo është ajo në më rëndësishme të raportit. Në raport ka shumë detalje, ka ashtu në procesin e gjetjeve dhe rekomandimet, edhe këto mund të diskutojmë edhe më vonë. Ju falemnderit shumë. Në vazhdim me lutem zonin apostollohet që të merr një fjalë rasti. Thank you for the floor. Faleminderit. Të nderuar zoti ministër Biqyçi, të nderuar Besnik, kolegë, lejoni të filloj duke thënë që jam shumë i lumtur që ky takim i kaq i rëndësishëm kombahet në këtë format me donatorë këtu që marrin pjesë, zyrtarë të lartë, por edhe nga media, sepse mendoj se atë çfarë po diskutojmë këtu ka rëndësi të madhe për Kosovën. Mendoj, duke dëgjuar Markun edhe faleminderit Mark për prezantimin dhe raportin, nuk ka dyshime fare sa e rëndësishme është puna që BE-ja së bashku me ju kanë bërë dhe pritet të bëjnë në sistemin e arsimit. Falenderoj ministrin dhe ekipin e tij për bashkëpunimin e mirë që kemi krijuar për këtij projekti dhe shpresoj që ky bashkëpunim do të vazhdojë. Dhe filloj duke thënë që BE-ja e sheh arsimin si sektor prioritar në Kosovë. E kjo nuk është e rastishme, sepse popullata e Kosovës, pothuajse 70%, është ndër më e reja, gjenerata më e re në Evropë. Pra, përmirësimin e arsimit është mënyra më e qëndrueshme me shkë ciklin e papunësisë edhe me siguru një zhvillim të shoqërisë në tërësi. Pra, këto edukata me ato politika tona stabilizim asociimi, agenda e reformave, edhe dokument tjerë politik që dalin, nga politika që dalin kjo, pra arsimi është prioritet edhe në aspektin e financimit nga ne. Këto japin një ide, cilat janë planet tona edhe sa dëshirojmë të financojmë në arsim në vitet që vinë. Bashkarisht, nga të klasë 35 milion po i përmend që në planifikimet tona janë si zakonisht. Transhi i parë do të ndajnë 6 milion, pastaj 12 milion në rritje e më pastaj edhe 15 milion tjera. Para se ta duplifikojmë shumën e investimeve tona, duhet sigurohemi që kemi një partner të qëndrueshëm dhe të fortë në Ministrinë e Arsimit. E dëgjuat raportin, edhe është e qartë për të gjithë për çfarë po flas. Ne duhet jemi të sigurt se asistenca financiare BE-s do të shpenzohet në mënyrë më efikase, transparente dhe efektive. Prandaj, ne kemi nevojë që ky rishikim funksional i ministrisë jemi pajtuar me ministrin me realizu këtë. Projekti i përcakton disa rekomandime. Ne synojmë që të përcaktojmë një model të sistemit cilësor në Kosovë së bashku me ministrin, edhe besojmë që këto rekomandime do të na ndihmojnë në këtë drejtim.
Rishikimi identifikon mbështetjet aktuale edhe vonesat që ju i vreni në bërjen e politikave. Siç kemi dëgjuar, raporti ka një plan konkret dhe si të adresohen sfidat ekzistuese në MASHT. Ne jemi pajtuar me MASHT-in, me implementu këto rekomandime edhe mi organizu resurset aktuale. Ristrukturimi i suksesshëm i MASHT-it kërkon punë të madhe, durim edhe qëndrim pozitiv. Besojmë që këto ndryshime do të sjellin një organizim më të mirë dhe efikas të ministrisë, po aq të rëndësishme edhe një ambient më të mirë punën e MASHT-it. Kjo do ta vëjë ministrinë në shtek të mirë, ti implementoj reforma në proces të administratës publike që është në vazhdimësi. Shpresojmë që fal këtij ristrukturimi MASHT-i do të jetë në gjendje pra të arrijë sunimet të projekt 2020. Tani, këtë rjetë Kosova do të kenë një sektor të reformuar të arsimit në të gjitha nivelet, edhe një cilësi që është e krahasueshme me vendet e BE-s. Pse po bëjmë organizim, derisa organizojmë këtë s'duhet të harrojmë sëmundësit, sepse ata janë aktorët kyç në këtë reformë në sistemin tërësimor. Bashku me partnerët tonë, siç janë Banka Botërore, punojnë në ngritjen profesionale të mësimdhënësve, edhe që ka të bëjë edhe me pagat, edhe me sistemin e shpërblimit. Pra, një draft ligj është aprovuar për mësimdhënësit e viteve 90-99, po e cek që vlerësimi i fondit monetar ndërkombëtar lidhur me shpenzimet lidhur me këtë, duke e pranuar kontributin mësimdhënësit gjatë asaj periudhe, duhet të gjejmë mënyra alternative si t'i kompenzojmë atë, që do të thotë duhet të financohen që këta që nuk mund të financohen në mënyrë të qëndrueshme vetëm nga buxheti i Kosovës, duhet këto duhet nga gjenerata të tjera të investimin në arsim, do të thotë investimin në rini. E kjo është investimi që garanton rezultate. Pra, ftojmë MASHT-in që të vazhdoj të bashkëpunoj me zyren time në detyrat e reja për të adresuar të gjitha sfidat në mënyrë dinamike dhe pozitive. Falenderoj për vëmendjen edhe shpresoj se gjithë do të mbështesim këtë reformë të rëndësishme edhe kërkoj paginket që kryeministri nuk është sot me neve, sepse në shumë diskutime me te, ai ka shprehë mbështetjen e plotë të kësaj reforme në arsim. Besoj që besnik Tahiri do t'ja përcjell atij mesazhin, këtë mesazh të rëndësishëm, edhe besoj që edhe qeveri do ta kemë edhe zotimin e qeverisë në këtë çështje. Lutem zotin besnik Tahiri, koordinator në zyra kriminalistit për reforma shtetërore, që do të thonë vetë. Faleminderit shumë sekretar, faleminderit shumë zoti ministër, përshëndetje për ju, zoni Apostolova. Masi filluam me përshëndetje, mendoj që ja vlen të përshëndesim edhe prezencën e zotit Kurteshi, i cili është nga Komisioni për Arsim, zonës ministrat, donatorë të ndryshëm, përfaqësues të ministrisë, shoqërisë civile, ekspert për shoh dhe duke në vazhdim proposin atje, zonja dhe zotri. Në radhë parë, më lejoni që në emër të kryeministrit të përcjell falenderimin dhe vlerësimin për punën dhe angazhimin që GIZ përmes mbështetjes së BE-s ka bërë me publikimin e këtij raporti, i cili është një raport jashtëzakonisht i rëndësishëm. Andaj dua që të falenderoj zotin Mark për angazhimin e tij dhe kolegëve
veçanti punën ekipore me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. E dyta ajo që dua të them është që në shikim të parë të këtij dokumenti, pra të dokumentin që e rishikon funksionalitetin e ministrisë, shihet që i gjithë procesi ka qenë serioz, ka qenë gjithë përfshirës, ka qenë konsultues. Dhe në këtë dokument kemi disa rekomandime që janë tepër të rëndësishme për qeverinë e Kosovës. Në fakt, ajo që dua të them këtu është se ky rishikim funksional, kjo mbështetje e GIZ-it dhe e BE-s, është 100% në vijë me përkushtimin e qeverisë për reformat në administratën e shtetit. Ju e dini që ne jemi në proces të diskutimit të 3 ligjeve kryesore. Ligji që rregullon administratën dhe funksionimin e administratës së shtetit, ligjin për zyrtarin publik dhe ligji për pagën. Dhe ky dokument vjen në kohë shumë të duhur, kur edhe jemi duke e rishikuar funksionin për shkak se nuk ka ministri të ndarë për qeverisë. Ministrit janë pjesë të qeverisë dhe në këtë funksion edhe disa prej rekomandimeve që janë dhënë këtu janë pjesë të punës tonë që jemi duke bërë me Ministrinë e Financave. Ajo që dua të them, që është element shumë pozitiv, është që reforma shtetërore, reforma në administratë, e veçanti reforma në arsim nuk ka opozit. Pra qeveri, opozit, gjitha partitë parlamentare janë në një gojë dhe në një synim për ta bërë një reformë, për ta bërë një administrim dhe për ta bërë ministrit më funksionale. Që mendoj e bëm punën tonë më të lehtë. Mirë, po ajo që dihet është se nuk ka rishikim funksional e as reformë të shtetit ka qenë e dhëmshme. Secila reformë sipërfaqësore nuk mund të prodhon efekte pozitive. Kështu që në këtë kuptim ne duhet këto 10 rekomandime që i ka prezantuar sot zoti Mark, t'i marrim seriozisht dhe t'i shkojmë përpara. Unë isha ndalë disa prej tyre që mendoj janë shumë kruciale dhe si pozicion publik. Themelimi i Departamentit të Politikave Parauniversitare. Për mendimin tim është jashtëzakonisht e rëndësishëm për shkak se edukimin primar na po e marrim në shkollat ku mbikëqyrja e cilësisë dhe rezultatet e PISA-s po tregojnë që rezultatet nuk janë të mira. Prandaj forcimi i këtij departamenti për mendimin tim është krucial si bazë e një edukimi të ndërthellë shoqërisë. E dyta ka të bëjë krejt me synimin që e ka ky shtet, e ky vend e ky popull për integrimin evropian. Forcimi i departamentit për koordinimin e politikave zhvillimore për integrim evropian po ashtu lidhen drejt për drejt me synimet që ne i kemi si në sektorin publik, po ashtu edhe në sektorët tjerë të arsimit. Dhe kjo për mendimin tim është një pikë po ashtu shumë e rëndësishme. E treta që për mendimin tim duhet të shkojmë pak më kujdesshëm, lidhet me programin e zhvillimit të kapacitetit brenda MASHT-it. Duhet me pa dhe të ku dojmë me shku si vend për mendimin tim në 20 vjet të ardhshme, në mënyrë që forcimi i kapaciteteve të shkon pak a shumë në vijë, edhe me synimin strategjik, por në të kohë edhe me kapacitetin që i kemi si vend. Mos kemi programe ndërtim të kapacitetit të cilat nuk janë kompatibile me kapacitetin terren, edhe në sistemin e arsimit parauniversitar, edhe në sistemin e arsimit universitar. Pika tjetër e koordinimit të donatorëve. Ka shumë donatorë cilët duhen të bojnë dhe duhen të ndihmojnë për shkak se ne e dimë që pika e arsimit është më e rëndësishme edhe kur shohim buxhetin tonë, do të thotë edhe si harxhim buxhetor është goxha e rëndësishme. Edhe kjo pikë është shumë e rëndësishme. Ajo që unë e di pe përvojës ta, është që koordinimi i donatorëve vetëm sa për të mbledhur nuk ka efekt. Koordinimi i donatorëve ka efekt vetëm kur lidhen me një temë të caktuar. Dhe mbi këtë temë ministri ka treguar vullnetin e vet. Pika e fundit lidhet me rolin e zëvendës ministra. Unë mendoj që këtu duhet në shikimin e parë që poshtë raport kemi kujdes për shkak se ne si sistem politik bërjen, edhe zhvillimin e politikave e kem në instancën e ministrit. Dhe është në diskrecion të ministrit se si e bën shpërndarjen në pozicionet e ministra. Ne ndoshta në të ardhmen të afër do ta bëjmë ligjin për qeveri. Ligji i cili do të mundohet që të rretëtojë në numrin e ministrimit. Po për këtë aspekt duhet jemi të kujdesshëm në raport të politikë bërjes.
Unë mendoj që kjo është në diskrecion edhe të ministrit, edhe të ministrave të tjerë për shpërndarjen e asaj që quhet politikë bërje institucionale në një dikastet të caktuar. Po përmbylli këtë prezantim duke thonë se kryeministri e ka vullnetin e plot, por në veçanti këtë përkushtim e ka ministri, për shkak se realisht për punë të arsimit, përgjegjës është ministri i arsimit. Në këtë kuptim, vullneti i tij për të qenë sot bashkë, për të bërë këtë audiencë dhe për të përçuar një porosit sakt për rishikimin funksional të Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, do është vetë vullnet, do është vetë një punë e madhe. Shpresoj edhe besoj, jam i bindur që ky raport do të kthehet në zbatim, shkak se vetëm aty ka efekt. Faleminderit. So now we have put aside few. We have. Që të bëjmë pyetje për panelin. Po. Mikrofon. Kam një pyetje për zonën apostolova. Fillimisht jam vedona për gazetës koalitore. Zonja apostolova, nëse mund na japni një qendrim në si e shihni ju gjendjen e arsim, kur kemi pak ditë më parë publikimin e raportit të progresit, i cili konstaton se kriteret dhe ato që janë rekomanduar në raportin paraprak për Ministrinë e Arsimit nuk janë marrë parasysh dhe si vjedhoi nuk ka përmirësim në këtë fushë. Dhe a presni që në raportin e ardhshëm të merren parasysh nga MASHT-i dhe të ketë lëvizje edhe të përmirësohen këto gjetje. Do të thoja se çdo gjë varet nga ministri dhe qeveria sa seriozisht do t'i marrin rekomandimet që ja kemi dhënë atyre. Vërtet, krahasuar me raportin paraprak, Kosova nuk ka ecur para shumë në sistemin e arsimit, në zhvillimin e sistemit të arsimit. Prandaj ne kemi vendosur që ta vëmë si prioritet, jo vetëm në fat shkurtër, sepse siç e dëgjuat nga menaxheri, rezultatet e kësaj reforme do t'i shohim vetëm pas disa viteve, sepse kjo kemi të bëjë me edukimin e gjeneratave, po çdo vit sa më shumë ta vonojmë këtë, kjo vonon edhe ndryshimin në gjenerata, arsimin e gjeneratave. Është më rëndësi që këto rekomandime që Gizi ka bërë që të merren seriozisht, pastaj kjo varet sa të përkushtuar është ministri dhe ekipi i tij të realizojë këtë reformë, e jo vetëm ministria e arsimit që do të jetë llogaritën, ata janë partnerët tonë, por kemi nevojë edhe për përkushtimin e Ministrisë së Financave dhe administratës publike, sepse disa reforma që po flasim këtu do të prekun edhe në sferat e tyre. E këtu prapë po e them tek ajo pyetja që është e dhimbshme, po flasim për administratën publike. Kosova është vendi që i ka 80 zavendës ministra. S'po du me bë krahasime me vende tjera në regjion, po kuptoni çfarë po lutet. Në administratën publike, në reformë, kësaj ku ne shpenzojmë buxhetin në mbështetjes më të madhe, dikon 75 milion. Ne dëshirojmë të shohim që këto para të përdoren për reformë të mirëfillt, e jo vetëm për pagat e zëvendës ministrë. Pajtohen me besnikun që ky proces vendimarrës është rëndësishëm, por të kthehem në histori dhe shohim se numri i zëvendës ministrave ka qenë 1/3 e asaj sa janë tash. Pra, po bëthire, ta reorganizohen administratën publike dhe që
që kjo të bëhet të mos të bëjmë një llogari me shpenzimet për zavendësimin, se besoj që e përgjigjen u avash. Ka ndonjë pyetje tjetër, lutem? Jam Drejtpërdrejt prej Koalicionit. Ministrat tha që shumë shpejt do të fillojnë ndoshta përmirësimin e kësaj gjendje që është tashmë edhe sipas raportit të OES, kur do të jetë ajo saktësisht edhe çfarë do të fokusohen më shumë. Faleminderit. Nderuar, nëse ke fjalën për raportin e rishikimit funksional, që mos të ngatroj me të fol për raportin e progresit për këtë. Tashmë ne kemi marrë masa për realizimin e këtij projekti, ne kemi marrë planin dinamik për realizimin e këtij projekti të dalën nga raporti i rishikimit funksional. Dhe jemi në harmonizim me zyrën e Bashkisë Evropiane të Kosovë dhe është formuar task forca në ministrisë, kështu që janë përcaktuar afatet kohore se si do të realizohen të gjeturat të rekomandimet. Të gjitha të gjeturat të rekomandimet e kanë një afat kohor. Është e pamundur gjatë gjitha rekomandimet të realizohen me njerë, sepse don angazhim të madh, don edhe çështjet të financimit, përkrajet e ekspertizës që na ka ofruar Bashkia Evropiane, që duhet të falenderojmë. Mirë po, në gjërat të cilat mund të realizohen në afat shkurt janë përcaktuar me afat dhe besoj që shumë shpejt do të ndryshojnë. Unë konsideroj që ajo nga që derdhen nga raporti, pranë një periudhe një vitit do të përmbushen gjitha obligimet që dalin nga ky raport dhe pas një viti ne do të flasim për një funksionim ndryshe të Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Cilat janë ato ministra që mund të gjejnë ndoshta brenda një viti, me kur mundemi ndoshta të me pas raportin se çfarë ka. Tani mund ta shpalosim edhe raportin në detajzuar, historisë se zotrim na shpalosim me detaje të tjera dhe mund të japim informata shumë të sakta. Thank you very much. Ju falenderit. Si që të ceka në prezentim, në rekomandime, kemi përfituar një plan të detajuar edhe afatet kohore. Disa nga këto veprime mund të realizohen brenda 6 muajve, që ne do të pranime të mbështesim ministrin edhe task force në këto aktivitete afatshkurtra gjatë këtyre 6 muajve. Mund të japë edhe kohën e afatet kohore, pra planifikojmë, po është një monitorim konkret, një raportim konkret, në mënyrë që të raportojmë në zbatimin real dhe progresin real kuadër këtyre aktiviteteve dhe rekomandimeve. Pra, rekomandimet në fillimin të parat të bëjnë me ato organizimin e strukturës së brendshme të MASHT-it, identifikimin e prioriteteve kyçe për MASHT-in, një që task force në gjendje të adresojë ato në mënyrë praktike dhe në mënyrë të komplote. Janë disa gjëra që duhet të ndryshojnë edhe ligji. Activities have to take place with regard to legislation, but this has a longer time period. But clearly identified the 10 priorities and recommendations what can be done in an extremely close timeframe that can be done. Afatet të caktuara kohore. Falenderoj për prezantohet, këtë takim pa e konsiderojmë të mbyllur. E falenderojmë për kohën zonë Absolvose, zotin ministri Kytyshi dhe të gjithë të tjerë të avënishme dhe zotin Tahiri. Thank you very much.
Amen.